larg Tiranës, vetëm 2 orë me makinë, ndodhet një pjesë e Shqipërisë që fshe një terren të manitshëm. Me të gjitha thyre gjeografike edhe një biodiversitet shpërthyes. Të paprekur, me fshatra që ruajn lavatriçen më të hershme të botës. Këtu gjen masive me pyje, liçene kurative dhe me zambak. E për më tepër, një mal që të jep mundësin të shohësh gjysmën e Shqipërisë juglindore. Ky është Gramshi. Rruga e shtruar të çon deri në një pikë. Më pas, asfalti ndërpritet. Prej afro 6 km, na duhet të ecim në për një rrugë e cila na jep mundësin të njihemi me pikën e parë turistike në Gramsh. Ajo ndodhet në një plajë të bukur, rrethuar me pisha. Çdo gjë është ndërtuar me strukturë guri dhe druri. Juli, një djalë nga Gramshi, guxoi të presë turist në këtë pjesë të Shqipërisë ku nuk ka patur asgjë dikur, dhe fshatrat ndodhen larg. 25 hektar tokë ai i ka marrë përsipër ti menaxhoj në funksion të turizmit. Në Gramshma ka me nëmri dalë ndyshe e para e gëturizmë. Eshtë vërtet e herë parë shërisi në Gramsh një gëturizmë t'ilë, edhe që më tjepër për të bërë më shumë për qytetin tonë. Ky territor ka emrin Liras, pasi këtu ka qenë vend për kullotjen e baktis dhe ka patur edhe lera. Lerat janë gropa të hapura nga barind për të mbledhur ujrat e shiut. Ndërsa përsa i përket komunitetit, themi aty në fillim patëm pak kënaqësia, për që duke e parë se si po zhvillohet biofarma dhe se çfarë është biofarma, tashmë ata kanë arritur të kuptojnë që ka potencial edhe është një ardhme edhe e tyre në fakt, jo vetëm e imja. Realisht sot në biofarmë punojnë 13 familje, nga të cilët nëse projekti u vazhdoi ashtu sikur se unë e kam nisur, do të punësojnë rreth 35 persona. Duke angazhuar, domethënë që nga prodhimi i qumshit, me baktit, me restorantin, me kuajt, me hipizmin, sërish me shtigji që ne me ofroadin që ne bëjmë, dhe më thënë dua që t'i japim një zëtjet e qytetit tonë. Të kjo biofarm punohet çdo ditë për të mirë mbajtur kafshët dhe frutat dhe perimet që duhen për restorantin. Fati Julit është se dy prindërit e tij e kanë mbështetur duke u vendosur përfundimisht në të gjitha muajt mes këtij territori sa të egër, aq edhe të bukur. Mishi dhe bulmeti është vetëm nga baktia e zonës. Në kuzhinë gatuajnë gratë gramshjote, receta tipike të kësaj krahine. Kur të tha djali që do bëj një ferm në një fshat këtu, në një vend pa rrugë,
Çfarë mendove? Mendova shumë gjëra. E pare punës unë mendova si mbirë është i sakrificës. E ka qenë gjithë jetën. Është një djalë që nuk është ngopur njërë me gjumë, vetëm për këtë mbjen keqë. Vetëm këtë mendova që do vuan të shumë. Me këtë që bëri? Me këtë që bëri, dhe i na i bëri qek si fshehur azi. Nuk da i tha këshu në troqë fare, po... Si e tha? Ja, do t'a filloj një këshu, do t'a filloj një ashu, dhe nuk e morë me mënë, ne që Juli dushe më shumë këtu, se sa, në familje. Po si është ta menaxhosh një fermë? Është shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Se ne na duket që këndshëm, themi... Këndshëm, kaq këndshëm është sa pa kufi. Po menaxhimi është shumë e vështirë. Ku është vështirësia te një fermë? Ta themë vështirësia është që tek uji. Mm-hmm. Disa ka vojtur për ta prur atë ujë këtu. Shumë. Atje ku e marim, plus që shkëputet disa herë kur ne ngelemi kështu, kur turisti ka ardhur të bëj qefin e vetë, të kënaqet, ne ngelemi kështu dhe atëherë është shpërthimi o bur ujë. Vemi me makinë, e mbushim ku të jetë dhe plotësojmë. Po si u duke tani? Tashi është një mrekulli. Ja, shife aty, kur përëndon djeli. Në gjdo moment të ditës, nga kjo fermë, ke mundësi të shiosh pejsaje të ndryshme që krijohet për shkak të dritës së diellit, të thyrjes gjeografike. Një herë malin e Tomorit e shikon me re, pastaj ke mundësi ta shikosh më qartë, por pjesa më e bukur nga këtu është momenti perëndimit të diellit. Dhe në këtë moment që ne po flasim me Olin, kemi mundësi të shijojmë një nga perëndimet më të bukura që natyrisht nuk është se ndodh çdo ditë, varet se si është moti. Por le ta shijojmë. Dhe për këtë vihet në këtë fermë. Jo vetëm për të shijuar gëtimet e shishme të fermës, por edhe për të patur mundësinë të shijosh në qetësi një perëndim të tillë. Ka njërë që nuk e din që Gramshi është midis Korçës, po Gradecit, midis Beratit. Është ka qenë si aje e gjevajiri i fshehur, një thesar i fshehur në mes. Kush e fshehur Gramshi? Është si veshka mes djamit. I Gramshi është si veshka mes djamit. A, sa e bukur kjo! Shumë shpejt do jetë në majat e turizmit shqiptar. Do jetë, ke besi? Nuk do të rriqesh? Jo, asje. Dhe që kjo e kjo? Juli, jo vetëm që nuk do të rriqet, por ka vendosur ta zbuloj Gramshin për të gjithë ata që duan ta eksplorojnë. Do të jetë një liqen, që thuhet se ka vlera të jashtëzakonshme kurative. Liqeni i zi. Ti përveç se je i pari që ke hapur një fermë në Gramsh, do të jesh dhe i pari që të lidhësh shtigjet e fshatrave të Gramshit, dhe pikat kyçe. Po, dëshira jo në realisht, kjo ka qenë fillim, pra, bas projekti që ne kemi për biofarme dhe për Gramshin ton, dëshirojmë që ta lidhim qytetin ton me pikat më strategjike që ne kemi të turizmit, si dhe të lidhim me qytetet e tjera, si që jemi këtu jemi Lenije, nga pas kemi Korçën. Ua, e bugër. Shkojmë në mokër. Po shkojmë në mokër. E bugër, ha? Nga nga tjetër kemi malin e të more që lidhemi me Beratin. Kemi i varen që pa tjetër njëzit pas e përshojnë në të mundet lidhen se është lidho rruga këtani. Nga Beratit që vjen djetër në varë. Ndërkohë dhe rruga tjetër që vjen nga Korça është lidhur.
Po si e shpjegon faktin, Julian, që Gramshi, që ka një pozitë geografike kaq më fat, do thoja, sepse është me vende që kanë turist, ka ngelur mbrapa me turizmin. Dhe je vetëm ti që po e bën për momentin. Ndofta unë jam i pari dhe uroj që shumë pas me të vinë dhe ta bëjmë së bashku këtë gjë. Dhe ju ju falenderojmë që ju jeni miq të fermës tonë dhe miq të Gramshit realisht, sepse dëshiroj shumë që ky qytet dhe këto vlera natyrore të promovohen dhe të shijohen nga çdo njeri që e dëshiron natyrën dhe turizmin shqiptar. Të thuash se ke par Gramshin pa par liqenin e zi. Për Gramshiotët, ky liqen ka domethënie dhe konsiderohet i bekuar nga Perëndia. Liqeni i zi është një liqen akullnajor i krijuar nga uji që përftohet nga shkrirja e dëborës. Uji i këtij liçeni është shumë i ftohtë në verë dhe i ngrohtë në dimër. I gjithë peizazhi, siç e shikoni, është i mbuluar nga pishat. Ajri këtu është i mrekullueshëm dhe në ditët më të nxehta në qytete, këtu ndjehet freskia e malit. Kam pritur që të shikoj burimin e ftohtë që mbledh këtu në muaj ngushtë të gjithë ata që vuajnë nga reumatizma. Në pak sa po hym në këtë lëndin të bukur dhe pam atë liqen, mendova se është pikërisht uji atij liqeni ku shkojnë njerëzit, por në fakt është ky pellgu i vogël që ju shikoni që është fillesa e burimit. Në dimër uji është i ngrohtë, ndërsa në muajt e verës uji është akull. Por, nëse rri disa minuta, trupi arrin të mësohet. A besoni është shumë i ftohtë. Nuk është se kam termometër, por besoj se temperatura e ujit tani në këto momente, në fund të muaj qershor, është 4 gradë Celsius. Nuk arrin dot ta mbash më shumë se 10 sekonda. Por, eksperienca në vite ka treguar që shumë pacientë kanë ardhur këtu dhe kanë gjetur shërim. Dhe po ta shikoni, këtu janë ndërtuar edhe dy struktura qëndrimi për ata të cilët mund të rrinë më shumë se një natë. Sipas banorëve të Gramshit, thuhet se që ky ujë të ketë efekt, duhet të qëndrosh të paktën një javë tek liqeni i zi. Habitshëm fakti se si ky burim vit pas viti është bërë kaq i famshëm dhe mbledh gjithnjë e më shumë njerëz të cilët vinë këtu për të gjetur derman për sëmundjet e reumatizmës. Dhe për të shuar kuriozitetin, un kam fatin sot të takoj Bashkim Myftarajin, i cili është bari dhe kullot delet këtu. Është bari, por vjen nga një familje belerësh. Faleminderit. A mund të më thuash në kohën e komunizmit? Çfarë mban mend ti? Vini njerëzit këtu? Vini, po vini fshetas. I mirnim ne me hajvan, i ngarkonim dhe i binim këtu. I bënim banjo, i bënim zjarr tamam, i bënim shëbim, pasaj kthehesh me këmbëtia. Ky burim ka shëruar shumë njerëz. Si i thën liqeni zi? Çfarë gojdhën e ka? Shiko, liqeni zi a di pse thon? Ishte aq i ftohtë, aq piper, edhe ja vun liqeni zi. Po të vishti, në janar, këtu dvesh fasulet zin. Gjatë dimit, ky valon.
gjatë beharit është piper. Është i ftohtë. Për Zotin. Piper e bukur kjo. Po jo kshu është. Është nga Zoti ky, mos nga ropi. Vend është lënë i gjithë pa kujdes. Çdo kush mund të vijë të bëjë piknik, të hedhë plerat ku të dojë, mungojnë koshat, mungon organizimi, pra një bukuri e tillë, një mrekulli natyrore, një ujë kurativ i lënë i gjithë në mëshirë të fatit. Zbulojmë një nga zonat më të bukura të Shqipërisë, Ështërukur me Skoçës, Pogradecit dhe Beratit, ju larg Tiranës. Jemi në Gramsh, me Julin, që ka hapur pikën e parë turistike pritëse dhe që do të shkojë për tek kësaj. Ai ka një tjetër ëndër, të krijoj guida në përpikat më të bukura të këtij tereni, dhe një nga vendet është Liçeni i Zi. I bekuar për gramshiotët, që mendohet se shëron reumatizmën, por jo vetëm, këtu është vendi ku të gjithë vinë edhe për disa orë piknik. Ti nuk s'ke jetuar gjithkohon këtu? Jo, unë 18 vjetë kam jetuar në qytet, cilin pas gjimnazit vazhduam arsimin e lartë, ikën me familjen Tiranë. Pra nuk s'e ke qenë në për këto shtigje? Këtu e di se... Kur i ke parë për herë të parë, ose kusht ta ngacmoi idenë që ti t'i hapësh këto shtigje? Se ti e djalë qyteti, le ta themi. Po, realisht po. Tani nga djalë qyteti e bërë djalë mali. Djalë mali, ti. Edhe dëshira e madhe me të drejtën për natyrën, është unë jam i gjej mjedisi, edhe e dua natyrën realisht. Kam dhe trashëgimi nga baba gjuetin. Pa, çdo mal që ne i shikojmë tani me sy, unë i kam shkelur me këmbë. Çdo shtik të këtyre maleve. Pra ti di shtigjet. Po, di shtigjet, patjetër që di shtigjet. Edhe plus jam dhe nip në fshatin që ne do ta vizitojmë nesër, në Grabove na ose Grabove sipërme. Ku siç ka qenë dhe tradita atyre për ne që kemi dëshirë malin, gjithmonë mbaronte shkolla dhe vinim me vrap në fshat për të shijuar ato kënaqësinë dhe çdo natyrë të bukur që ne dëshirojmë, e dëshirojmë, më pëlqen. Kënaqësia e pikniqeve të tilla është se çdo kush merret me nga një punë duke shtruar tavolinën, por pjesa që të gjithë duam ta bëjmë me radhë është helli. Është rast unik që në këtë mrekulli natyrore, që mbledh sidomos në muaj ngusht shumë pushues dhe turist, të kemi dy receta unike të zonës së Gramshit, që janë gatuar në Tiranë.
dhe sillen këtu deri këtu. Dhe kjo është tradita e nënave të Gramshit, të cilat pavarësisht se kanë lënë fshatin e kanë lënë shtëpinë, i ruajnë traditat me fanatizëm. Apo jo? Po. I ruajmë me fjalë neve ne mundohemi të mësojmë edhe të rejave. Edhe për shembull muset e mia të gjitha din t'i gatuajnë. Din t'i gatuajnë këto lloj drekësh. Të gjitha din. Të tri anuset e mia din t'i bëjnë këto. Edhe i bëjnë shumë herë, po sa unë jam në fuqi, ma shumë ju bëjë, e pasaj ju them që edhe unë kur t'plakim, ato prapë të do bëjnë, se janë mësuar kalamajnë, t'i kërkojnë. Ti kë ke qefë më shumë të hash? Cilën kë pëlqenë më shumë? Petrashin. Petrashin, atë vetëm me gjallë. Ajo ka kërkuar atë, ku se ajo e madhja do më shumë këto. Do këto. Është mundësia më fantastike për gjitha ata që janë në dietë, që një ditë, të hanë dhe të ngopen të pasi uji është tretës. Jo vetëm uji, natyrisht edhe klima, është një klimë e jashtëzakonshme këtu te liçeni zi. Në nafshi shtëpinë, boj zaje bukur, e hajde greje bukur, e nafshi shtëpinë, boj zaje bukur, e hajde me një dega, edhe tre. Gramshjotët e shiojnë tryezën, ju pëlqen të këndojnë edhe të ngrenë doli pa fund. Edhe trendelinë moj saje, bukur, hajde greje, bukur, e nafshi jo borë moj saje, bukur, apo me një tufë, por zilok në dorë moj saje, bukur, e si shpjegon këto që gramshjotët janë njerëz kaq të qeshur që duan jetën, që këndojnë? Po mos bëni tre dolli. Nuk ngrihet tavolina. Çfarë? Jo, ja, tre dolli. Sosja do rrinte 3 orë te kuzhina. Po. Kur se ata hanin e pinin e këndoni, kjo rrinte te kuzhina kjo. Kush ishin ata? Lusi. Kush e bë te dovini? Ti i pari. I pari zoti. Ja, ata. Ata ti më thua, shikoj. Lëm familjen Xhangolli për të vijuar në një pikë shumë interesante dhe afër me liçenin e zi, Majën e Lemijës. Po përjetojmë një adrenalinë ekstreme, sepse sa më shumë që gjithesh në përmajat e valeve, aq më i lirë dhe i lirë ndihesh, të duket sikur do pushtosh Shqipërinë dhe në fakt pra ndaj dhe përshkëm në Majën e Lemijës për të pushtuar gjysmën e Shqipërisë, sepse do kemi mundësi të shikojmë Pogradeci, Korçën, Malin e Domorit, do shikojmë edhe pjesën tjetër të Kramshit, u ka shumë për parë, edhe pak minuta dhe jemi në Majën e Lemijës, edhe liçenin e Pogradecit e shohim. Dhe nëse dorin dhe pushtoni Majën e Kramshit, ja do të merri Julin të bio parë. Me këtë makinë në Juli, ku do nga qoshë, do nga edhe është të tetani, ku do nga qoshë, Juli? Po shkoj të tretë, por atë duke të këtë ikim tretë pare, të tretë të këtë. Qafari, që jo përë të tretë pare. Shkoj që ka të këtë atyra, po s'ka? Jemi në kontrol. Jemi në kontrol. Ista bukur, qega, që jo përë të tretë pavja. Shoj bukur, vetë Maja Male shumë. Të shkryva ideja që Male ka vetëm veri u, po Gramshi... Ne kemi edhe të bugër, për e të i bugër, kemi të gjëra të rrishme, bugër po dhe të një po. Ajo është Maja? E, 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 kemi duke shkuar të rejta sajtë. Besu e se atërin e linë një. Jemi shumë të hajë. Nuk arrim do të shpjegojmë se sa mirë po të jemi në të momente. Gatë 20 gradë të temperaturë, është bërë një dodi të mërshëm dhe nuk kemi patur asë kohë që të ndrojemi dhe të ishemi dhe nga që një liqëm dhe nërkuar me shumë adrenalin kemi uftuar gjithë kohë kemi shijuar pejzajën e mrekullueshëm të liqëri të një që po këtonë me Majën e Lemijës. Kjo është Shqipëria jone të? Kjo
të paktën pjesën e Gramshit. Të gjithë së bashku dhe doja dalim. Ja dalim, arritëm, arritëm, arritëm. Njëse herë. Sa bukur, si hapet kjo arusha e malit. Y, nuk ka pamje më të bukur. Nuk ka pamje më të bukur, ma besoni. Nuk e kisha menduar kur që zona e Gramshit do kishte një pejzazh kaq prallor. Faleminderit Juli. Faleminderit Bio Farmers. Maja e Linies është e lartë 1370 metra. Në majë ndodhen disa shkëmbi ngri, dhe prej aty mund të kesh një imazh që të lë pa fjalë. Për ta përshkruar atë që të sheh syri këtu, në majën e Linies së Gramshit. Natyra këtu flet me të gjitha drejthijet, ndriçimet, ngjyrat, thyrjet gjeografike. Këtu je në vendin ku kupton se Shqipëria nuk është e vogël, kupton se Shqipëria fshe shumë bukuri që presi njërës të guximshëm ti tregojnë dhe ti zbulojnë për të gjithë shqiptarët. Se sa të jesh në majën e Linies dhe të shijosh një pamje 360 gradë të një pjese të Shqipërisë, kemi mundësi të shikojmë zonën e Mokrës, Pogradecin, syrit të kap edhe malin për te të cilit fshihet Voskopoja, kemi gjithë thyrje gjeografike të Skraparit, jemi paralel me majën e Tomorit dhe kjo pik në fakt është e mundshme të kapet edhe me Foristrada. Natyrisht, udhimet në male janë të bukura kur bëhen më këmb, por edhe me Foristrada ishte një adrenalin e paparë. Kur kanë filluar turistët të vinë këtu? Apo janë të paktë ata që vinë? Jo, kanë filluar. Gati, po themi prej 6 muajsh që kemi një vit që kemi hapur se si aktivitet dhe si destinacion turistik të vend ku jemi sot. Edhe realisht nga hera pa që ne kemi postuar Instagramin tonë, këto gjë kemi pas gati pësuese për çdo javë. Që vinë, po, për ta parë këtë majë. Për ta parë dhe për të ndetur, rrim edhe me çadra. Këtu? Po, këtu. Në këtë të ftohtë? Këtë të ftohtë. Çadrat janë super dhe ne mund t'i akomodojmë këtu ku nuk e ka pjerë. Thjesht duhet një cep, nuk e ka pjerë a mirë. E, po, kjo, të, me ndo të zgjohesh në mëngjes me këtë pamje, Julia, duhet tjetë... Super, ne jetim të ashton jetën. Të ashton jetën. Nëse doni të ashtoni jetën, guxoni të bëni një udhim për të kapur majën e Linies. Ka qenë një nga udhimet tona më të bukura, por natyrisht me BioFarm udhimi nuk mbaron këtu. Kemi sërish destinacione të tjera. Ikim. Këtë majë të bukur që na dha shumë emocion për të shkuar në një tjetër vend, po aq prallor.
i thon liçeni i dushkut. Por në të vërtet, është një liçen i mbushur i gjithi me zambak. Një mrekulli e natyrës. Gramsh, gjim një nga liçenet më përallore. A i ndodhet rrëzmalit të Kumianit, në një lartësi 1105 metra mbi nivelin e detit. Liçeni Dushkut është një liçen akullnajor. Rrethohet nga një pyll i dëndur pishash dhe sipërfaqja e tij shkon në afro 12 hektar. Mrekullia e këtij liçeni janë zambakët e shumtë. Është e pa mundur t'i rezistosh të ndimit për t'ju afruar lules së bukur të zambakut. Është një lule që ka një cikl shumë interesant, si cikli njeriut. Qel me të dalë rrezet e para të diellit dhe mblidhet në të perënduar. Dhe ky liçen ku ne ndodhemi është nga më të rrallët në Shqipëri, me një sipërfaqe shumë të madhe, me një gjelbrim pishash rreth rrotull, një oazë qetësie ku çdo kush mund të përjetojë një ditë ndryshe. Zambakët nisin të dalin në pranverë deri në ardhjën e vjeshtës. Këto zambak janë të shpërndar në të gjithë sipërfaqen. Liçeni i Dushkut është një pasuri natyrore e Shqipërisë, me një mikroklim të habitshme. Në gjuhë shkencore, zambaku të bardhë i thonë nimfa alba, fjalë që vjen nga greqishtja e lashtë, nimf. Si pas mitologjisë, nimf do të thotë një shpirt femëror që banon në ujra. Në Egjipt, zambaku i ujit lidhet me mitin e krijimit dhe simbolizon
ciklin e lindjes së jetës dhe të vdekjes. Në Shqipëri godonat e lidhin lulen e zambakut me vajzat, të cilat u mbytën nga turqit në luftimet gjatë kohës së Skënderbeut. Gramshi ka ngel mbrapa me turizmin e vet, një rruga është kryesorja. Rruga është kryesorja, se çdo gjë njerëzit i bëjnë vet. Gramshi është qytet i vogël, edhe është qytet që nuk ka patur ndërthet, për shembull, ka qenë një qytet, një fshat më i zhvilluar, ka qenë edhe njerëzit kanë qenë më shumë në emigrim edhe kanë folur për të. Kurse Gramshi tani ka filluar që të flasit, të hapet, të zgjerohet me neve, me njerëzit bitan që kudo që vetmi, kudo të vesh, do vesh për turizëm, po desh ecën nga Lenije, po desh ecën nga Amsh, po desh ecën Sotira, ka shumë e shumë. Tani do shikojmë se si zambakët të cilët lërzojnë me të lindur dielli, në perëndim po mbridhen. Është ora 5 e mbasdites. Le të shohim. Është e pa mundur të rezistosh të ndimit për të hyrë në liqenin e zambakëve dhe për të parë nga afër këtë lule të mrekullueshme e cila ka ciklin tonë të jetës. Qel me të dalë rrezet e para të mëngjesit dhe mbyllet në të perënduar. Dhe po të vijet këtu në mëngjes, kjo lule lëshon një aromë të mrekullueshme. Është nga liqenet më të bukura, të vjen të notosh, por natyrisht është e pamundur të notosh, pasi ka shumë barë, ka balt poshtë, dhe kemi ndenjur gjatë gjithë ditës pranë liqenit të zambakëve për të kapur një moment të tillë, që është rënja e diellit, e cila korespondon me mbylljen e petaleve të kësaj lule kaq magjike, që entuziazmon çdo kënd që vjen pranë këtij liqeni. Kjo lule në këtë moment është strukur, është mbledhur, por nesër me të lindur dielli ajo nis dhe lulëzon. Hapet çel ato petalat e mrekullueshme, duke krijuar një magji në gjithë të sipërfaqe, e cila shkon në 2 hektar, një nga liqenet më të bukura të Shqipërisë. Për fat të mirë, ende i pazbuluar për shumicën. Arritëm të kapni momentet e mbylljes së petaleve në ndritën e bukur të perëndimit të diellit. Thank you.
para se ti bëje këto. Po. I njëjë pika turistike të Gramshit, ti vetë kishe shëtitur më para? Atë sikurse do tash babai më ka mbajtur gjithmonë me vete. Për sa i përket qytetit tonë të Gramshit, unë mund të them që di edhe gardhet e çdo vendi këtu. E din. Po. Pa folur për shtigjet dhe rrugicat që tashmë po i kuroj se ato i kanë qenë. Po i rregullojmë, po i shigjetojmë që çdo person që vjen ose çdo familje që ka dëshirë ta vizitoj vetë dhe pa biofarmën, unë shkojmë shumë shpejt do vije tabela treguese e madhe që ti e di ku jeni fillim dhe ndish shtigjet A, B, C. Po si ka mundësi që ky destinacion nuk është kaq masiv? Unë t'ja fjallin që do jetë tani mbrapa. Do jetë masiv. Po, do jetë tani mbrapa. Mirë është mos jetë masiv se dhe dëmtojnë. Po, dikush që shiko, ne shqiptarë, jo ne, po gjithkush. Nëse është diçka që na pëlqen, vetë vetiu ja transmetojnë mikut, shokut, familjes. Udhëtimi në Gramsh nuk do të mbaroj me këtë liqen. Një nga rrugët më të bukura që ka kjo zonë është ajo që të çon në malin e Valamarës. Edhe rrugës për aty ke mundësi të njohësh dy fshatra, Lenien dhe Grabovën. Në një nga këto fshatra kemi zbuluar dhe lavatriqen e parë të shpikur nga njerëzimi.